Rrugët e Durrësit janë në një situatë kritike. Shkozeti, një ndër lagjet tradicionale të qytetit, lagje e cila ka mbi gjysmë shekulli që banohet nga mijëra banorë, vjen të paraqesë probleme mjaft të mpreta sociale. Për fat të keq, faturën e rëndë të neglizhencës e paguajnë qytetarët e Durrësit, ata të cilët derdhin rregullisht detyrimet në bashki në formë taksash, pa ndriçim, pa gjelbërim, pa infrastrukturë, dhe ndoshta edhe pa shpresë se një ditë këtu situata do të ndreqet. Kështu i kalon ditët e tyre të zymta komuniteti prej mijëra banorësh i rrugës me emrin Kreshnikët. Ja, si duke të shikoni vetë si ashtë, shumë e keqe. Van gjushi kur gjithë s'ka bërë, që 50 vjetë ne këtu asë një sajnë s'ka bërë. Qërë t'i bërë? Ja, si jetëm ne, gro pa ujë, asë kanalizime, asë rrugët e shtrume, asë kun një sajnë hiqë. Qërë të bëjë vëndjushi? Që ti thomi vëndjushi? Qërë kërkon vata vëndjushi? Katë. Ujnë zjarë të se ka bujë njëri. Qofti majtë, qofti djastë, ka ardhë jërë vëndjushi dako. Këtu bëja për da e shtërë, ja për da e bëjë. E ke prasysh, e i vëndjushi meret vëtë me biznes të veta. Thjeshtë. Mi fjallë taksat i pagujmë shtetë. Edhe nuk vetë dorë, asë për kanalizime, asë për ujë, asë asho. Shpije vlajtë. Mushet me ujë. Prej 25 vjetësh që e vujnë këtë situatën e rrugës, nuk janë gjeni me rrugullu një rrugë. Vëndjushit kena shku jo i herë, po me mira herë ke zyra, kena bë kërkesët. S'na na ka thonë që ka marru fondi, se ku ka shku këj fond e din veta jo? I herë patën problem me ujtin, me zore morëm nga Tirana, na erdhen ato dhe e bonë. Tani kena problem për rrugën, për 200 metra rrugë, vëndjush daku nuk janë gjeni me rrugullu banorëve të lagjës. Si u duket gjendja e kësaj rrugë të vjetër Durrësit? Kjo rrugë vallahi më thotë drejtë, jo dha që mirë shifni vet. Përmbytet shpesh ndihmën kjo rrugë? Shumë, shumë. Sa që bishi përmbytet. Po banorët si ja bëjnë të kalojnë? Ja me çizme. Ana shumë e gurë, e bllok, e jo. Që të bësh, do rregullohet sot, do rregullohet mot. Po kjo ka ngjen prap. Që edhe rruga tjetër që lidhet me fushën drume edhe më keqisht. Shkozeti, gjatë mandateve të fundit të qeverisjes vendore, ka qenë jashtë hartës e investimeve nga ana e bashkisë. Banorët kërkojnë ndërhyrje urgjente në infrastrukturë, pasi durimi tashmë ka kaluar çdo kufi.